Përshëndetje miq. Nisur nga vëmendja publike ndaj kushteve dhe gjendjes së godinave në konviktet e qytetit Studenti, qendresa qytetare realizoi një monitorim mbi transparencën dhe menaxhimin financiar në këtë rezidencë gjatë periudhës 1 janar 31 dhjetor 2019. Nga gjendjet e këtij monitorimi rezulton se Rezidenca studentore universitare numër 1 është një nga autoritetet publike me nivel shumë të ulët transparencë. Drejtoria e qytetit studenti refuzoi 3 herë kërkesën për informacion të qendresës qytetare. Koordinatori për të drejtën e informimit emërohet vetëm pas kërkesave tona të përsëritura dhe nuk disponon një faqe interneti funksionale për të publikuar procedurat dhe kriteret e akomodimit në rezidencë, programin e transparencës, kontratat me të tretët dhe shpenzimet nga tarifat e studentëve. Ne i rekomandojmë drejtorisë së qytetit studenti të zbatojë në mënyrë rigoroze ligjin për të drejtën e informimit, të krijojë web zyrtar, të publikojë programin e transparencës dhe kontaktet e koordinatorit për të drejtën e informimit. Kontratat e akomodimit që lidhin studentët me qytetin studenti kanë probleme ligjore dhe të formulimit. Ato shfaqen në disa variante me çmime të ndryshme në varësi të kushteve të godinave, duke diskriminuar studentët bazuar në mundësitë e tyre financiare. Ndaj, ne rekomandojmë se drejtoria e qytetit studenti duhet të rishikoj kontratat e akomodimit në aspektin ligjor, në raportin tarif-shërbim të drejta, duke mos lejuar diskriminimin dhe përjashtimin bazuar në mundësitë financiare. Megjithse shërbimet e menzës dhe ngrohjes janë të parashikuara në statutin e kësaj rezidence, qyteti studenti nuk i ofron këto shërbime. Ndërkohë, 50.8% të studentëve i konsiderojnë çmimet në menzat private si të papërballueshme. Të ardhurat e rezidencës studentore universitare numër 1 për vitin 2019 ishin 8.9 milion euro, ndërsa vlerët dhe investimet në përmjet prokurimeve publike 2.3 milion euro. Por, nga anketimi realizuar me studentët që banojnë në qytetin studenti, 57.5% e tyre shprehen se investimet kanë qënë vetëm ndërhyrje fasadë. Qyteti studenti dhe të gjitha rezidencet e tjera universitare kanë rëndësi thelbësore për mirë arsimimin e studentëve dhe të ardhmen e vendit. Mungesa e vëmendjes ndaj tyre është e patolerueshme. Së bashku me studentët, kemi përgjegjësinë të shndërrojmë këto rezidenca në vende me standarde dinjitoze.